اجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falenderojmë Allahun e madhreshëm, Allahut ja shprehim gjithëherë falënderimet. Allahut i jemi mirënjohës për gjitha të mirat që na i ka dhuruar këtë botë. Mbi gjitha, shumë jemi falendërues se Zoti na ka udhëzuar këtë botë dhe e lutim madhrinë e Tij që na forcojë në udhëzimin e Tij për ne dhe na bëj prej atyre që e ndjekun me këmbgulje dhe me fanatizëm këtë besim dhe këtë paqe që Zoti ka dhëruar për ne. Gjitha salavatet e selamet e Zotit qofshin mbi Muhammedin a.s. mbi gjithë familje ti, mbi shokët e ti edhe gjithë musliman dhe muslimanët që ndjekun dhe pasojnë fejnë e ti deri ditën e fundit. Para se me fillu desin, të ditë e dimit ka pak na duhet më mëshlu, sot mëni më palu e sa ma shumë me pranu vlazni këtë mërana o pak manzet, Allah që lefte dhe juve, e dim që ata që vinë maherët janë ma parsorë dhe ma meritorë për me okur me anë, me që thatë, sot mundi më ngushtu dhe me kryu hafsira dhe për tjërë, i shkonë mirë, Allah ju shpërblim. Javën e kaluar, kemi dalë pe i teme me atë premtimin se ishte dita e Hijretit, edhe u mundu me shkëput diqka prej Hijretit. Sot po këthejemi të tema jonë, kemi mbetë të qështja e, që e botës e bërzajt ose bota pas dekës. Do të nalëm bashkë me i pa disa gjana normal, jem të i prejkë dë gjana kryesore, nuk po pretendojmë se po spjegujmë gjithë shka, sepse dënë nështë edhe vjetë me hi gjithë detaj, po ndërku, dhe më thonë, ligjeratat të e kryesu një atjetërën, jemi me të një qështi që mendoj se duhet më diskutu dhe po besoj që është interesit gjithëve. Fakt e spaku, çdo kush prej nesh i ka vdik dikush edhe ka dikën në botën tjetër edhe është kurështar me ditë që o bo me fatën e ti, ka u shku aj, që ka o bo me ta, e kështu më radhë, e mos lasim për vetë vetën tonë që se cili prej nesh ka dëshirë këtë vdes, ka shkën që ka bohat me fatën e ti. Kjo do tjetë për afërcisht tema, do të shëshruhëm me jetën e bërzahut, me jetën e vareza, dhe do të bëjmë përpjekje me dalë me disa kuptime që mendoj se na duhen gjithve. Pika e parë që po duhet të diskutojmë bashkë sot është ama mirë me thonë bota e berzahut, ama mirë me thonë bota e varrezave. A është më saktë me thonë jeta në varreza, a me thonë bota e berzahut? Para se me spjegu se cili term është maj sakt dhe cila është ma gjithë përshirëse, po dojna nëherë me spjegu që të fjallin bërzah, për spjegojna, për përkthejna, e mas ne e përdorëm gjuën që ka ardhë, për ashtu se është problem nështë ta me gjithë gjuë adekuatë për këtë term, po për përkthejna që me ditë për qka po flasë. E pas ta i kthejo më dhe nëherë të ajo se, a ma mirë me thonë bota e bërzahit, bota e të vdekurve, ama mirë me thonë bota e varet ose bota e vareza. Fjala bërzah, me origin është fjallë persiane. Rjetë prej gjuhës, pesë e kanë adaptu arabt. Nuk është fjallë me origin arabe. Ani pse e ka përdur arabishtja, edhe e ka përdur Korani faktikisht. Allah i manush e ka përdur në librin e ti. Ani pse e ka përdor, gjeneza e kësoj fjale është fjale perse. Persiant, kur kanë dashur me i thonë, ose kur kanë dashur me cilësu një vend mes dy vendeve, ose një zonë mes dy zonave, ose një hapsir mes dy hapsirave, qysh me quajtë që hapsirin e mesit, e kanë quajtë bërzah. Bërzah, në gjuhën arabe e me origin persiane, dhe më thonë një vend, një hapsir, një teritor, mes dy teritoreve, mes dy hapsirave, që kjo është bërzah. Kur dalim në tash në spjegimin e fes, edhe në kontekstin për çka na po bisedojna, i bjen që bota bërzahit është një bot mes dy botrave. Bota
që po jetojmë, bota e përjetshme, mes këtyre dy bota është bota e përkohshme ose bota e barzahit. Që kryesisht është bota e shpirtit. Kryesisht është bota e shpirtit. Kjo quhet bota e barzahit, që do të thonë hapësir, vend, pozit mes dy vendeve. Tashi në gjuhën e tonë, në gjuhën e fesë, kur thojna bota e barzahit, flasim që të vdekurit, as nuk janë këtë botë, as nuk janë botën tjetër. Kur thojna ka vdek edhe ka shku në botën e barzahit, i bjen, as nuk është këtë botë, për që sonë këtë botë, s'kena dyshim se së është sigurt, po as nuk është botën e përjetshme, është në botën e mesit, në botën e barzahit, ka ka pak akcese dhe kënej edhe anej. Po me gjithat, është botë e veçantë edhe për këtë botë na përdujna me bisedu. Prej gabimeve fetare, prej gabimeve të muslimanve ka njëherë, është se që të botën e bërzahit e kanë lidhë gjithë shka me varë. Me varë. Që është një gabim prej gabimeve, sepse botë e bërzahit është botë, nuk ka varë. është hapsirë, është horizontë. Ka orë në hadithe me qindra, mira, hapsirë. Edhe bota e bërzahit nuk është që shemendon dikusht 2 metra me 70 cm fellë. Ose so është ajo malsie e varë. Nuk është aty, nuk është bota e bërzahit që aty në qatë varën, aty kuna e qilëm edhe shtina të vdekurin. Nuk o kjo bota e bërzahit. Bota e bërzahit është për të kësoj bote. Varë është si derë, është si hyrje, është si qasje. Po nuk është, nuk nalet gjithë shka aty. Kjo na jep një kuptim shumë adhështu, ne e muslimanve, pse nuk e adhërujnë në varezat? Pse pejgamberi ka porosit me shku me i rafshit varezat, musmi ndërtu varezat? Sepse na jena të bindur që nuk ka gjithë shka të bëj me varën. Aty është trupi, ku prehet trupi, për mi adhon ndërimin njerijut, e më zbegju në përmbeturin, apo me ndëru me shtin dhe, me pastru një farfurë, edhe ambientin, edhe me ndëru qeni njerëzore. Amo, bota është, nese na guxojna me thonë që krejt bota e bërzahit ko kanë varë, shtrohet pyetja, e ata që i ka hongër arusha, e ata që i ka përbi peshku, që o bome ta, ku o bojnë ata jetën e vareza, nata e vorit, a i thujnë e nata e vorit, e ato që i ka hongë, a i që dik, ose disa kultura të popujve gjenazën e kallin, e djegën e bojnë e shtin shishe. Ku e nata e vorit për këtë njëri? Ose ka vdekë një njavë ditë u shëtit në për Gjermanije, Spanje, Menzivar, këtu. A ka fillu për to jetë e vareza, a s'ka fillu? A ka fillu nata e vorit, a s'ka fillu? Nata e vorit, koncepti ju nështë që fillon si të shtin e njëri në dhej edhe që aty është këtë. Në shtrët një pytje. Me bo me shku me qelë vorën? A vrejeta e nata e vorit aty? A është nata e vorit aty? Nese a i ku dënoj ka dënojt aty? Pra ta këto jenë disa telashe që i këshim zhjith me një përgjizje. Nuk është mirë me thonë jetë e vorit, po mirë me thonë bote e bërzahit, sepse shpirti ka lënë botën e vetë, edhe bile që ka më boni më shumë për shtypje është që shkenca ka fillu me hullumtu botën e bërzahit. Bile, ajo që une u mënua me hullumtu dhe më boni shumë për shtypje, shkenca ka rrit me zbulu një bot e cila në shkencë quhet bota e papesh, ose bota vakum. Zdim që ka ati, është e thot. Ma mi me thot bota thot, e sprast. Imaginani, deri edhe në atom kërë një me studiu atomin, edhe në atom mes molekul, neutrone dhe molekulav, kanë vrejt hapsira të pashrydzume, ko hapsira. Mes qive dhe tokës ko hapsira. Qito hapsirat, ku nuk ka objekte, s'ka objekt, është hapsir, është i thujnë bota e papesh, nuk ka aty materje, supozohet që ajo bota e shpirtit, që ane qarkullon shpirtit. Dhe më thonë, kush do me hullumtu, në shkencë quhet bota e papesh. Aty nuk matet, nuk e nxan kompjuteri, as nuk e nxan teknika, as teknologjia, e thotësht, e sprasësht. Kjo është zbulua dhe në atom, kjo hapsire vogël.
Që ne e me kuptu se bota e bërzohit është një botë që ka elemente dhe ka mbështetje edhe në shkencë. Që kjo bota e shpirtit, që shpirti qarkullon në për botën e vetë, jënë varë, në botën e vetë, kanë hullumtu ulemoja është një shkencëtar i Egjiptit, e kom cekë dhe një në hytëve, po sot për detajzojmë pak ma shumë, është një doktor Mansur Hasab Nebi, është profesor në një Ainu Shems një universitet në Egjipt, ka bo një logaritje që shpirti qarkullon, leviz, 50 herë ma shpejt se shpejtësia dritës. So shpejtësia dritës? So leviz shpejtësia dritës sekund? 299.792.5 km në sekund. Shpejtësia e dritës. 50 herë ma shpejt shpirti. Leviz. Përgjeta, kur bina në gjumë. Në baza koranore, shpirti pjestrisht e lëshën trupin. Edhe hinë botën e vetë. Ti mu shme po një onër, shkenc të arisht, supozohet që dikun 6 sekunda është onëra, a ti ke poj sehat onër. A historia që ti ke po të aty është gata, të luftuve, të ike, ba mane, kne, mane, a jo shkejt 6 sekunda, so ka mujtë. Pra ta është botë shpejtësisë. Shpirti dhe trupi është shumë më rëndësi dhe në qëfar fillimi para se me hi ma në detaje. Ibn al-Qayyim kur folë për thot shpirti dhe trupi takohen 5 herë gjatë këtë eksistencës. Shpirti dhe trupi në atash këna me folë për bërzohin që është diskutabile mes djetarëve, po shumica absolute e djetarëve islam mendojnë që njëri kur të vdes e bon jetën shpirtnore deri sa të rinjallët dhe njëherë trupi. Edhe është botë e shpirtit. Pra ta është problem me full për botën e përzahit. Pse e problem? Se kur fullin për shpirt s'kena bodhë informata. Ose kena informata veç teori, po praktik, s'munëm kur gjë me vërdetu, sepse është botë e shpirtit. Shpirtit nuk muhet mu prejkë edhe mu matë me shqisën. Takimi parë, thot është, kur Zoti e bjen shpirtin në embrion. Që simbas fejs edhe shkencës, supozohet dikun mujnë e 4, fëmija me mjodhon shpirtin. Takimi dytë i shpirtin me trupin është, ardhja të dyve bashkë këtë botë. Ardhja të dyve bashkë këtë botë, edhe najtja shpirtit në trupë, sepse momenti lindjes, është moment kritik, a me metë shpirtja me dalë. Për që ta shumë edhe në botë, edhe të nadë, gjithkun në botën moderne, lindja është sfitë gjithkun. Pra ta dhe edhe doktorët, edhe nona, edhe krejt e presin, apo kanë, as po kanë, i vogli, sepse aty është moment kritik, apo jetë shpirti me ta, apo delë shpirti. Poni dulë, dhe manë ka lindi vdekun. Është momenti dyrë kur shpirti e për cjellë, bebën edhe vjen këtë botë. Momenti tretë, është momenti kur shpirti e lëshën trupin edhe e bën jetën vetë. Jeta e, pëjthojnë atash e bërzahit, u morën vesh ka bërzahit, bota mes, kësoj bota dhe bota sjetër, bota e shpirtit, ose bota e varezave, me kush që varin mus me kuptu qatë grupën e ngur që pështin e natë vdekunin. Bota e varezave për tej varit, edhe, më fali, e treta, kjo e katërta është takimi shpirtit në gjumë, edhe shpirti dhe trupi gjatë gjumit që është ajo filozofia edhe shkencore dhe fetare që është një farë dalje shpirtit mënyrë parciale ose të pjesëresh me lëshën trupi më nuk lëshën krejt se me lëshën krejt logaritet që ka vdek amo njërin gjum është gjus vdekje. Pse o gjus vdekje? Sepse shpirti pjesëresht ka lëshu u him botën e vetë, për ata kur njëri është në gjum asë nuk e njën kohen, asë nuk e njën të lashët, është si kur mësë me paskon aty. Për të ta, e keni vrejt, me bo një natë në gjumë dhe me bo një natë qutë. Me bo një natë gjumë do këtë 5 minuta, me bo qutë do këtë 50 vjetë. Dhe mon ka shumë dalim kur një hapsirë kalohet në gjumë dhe një hapsirë kalohet së qutë. Kur je qutë, je me krejt kapacitetin të punu, a kur je në gjumë, je me gjys kapacitetin dhe dhe me thonë, gjdo në gjarje dhe gjdo veprim e njën me njërë pjesëreshme. Edhe pesta është,
Bashkangjitja e shpirtit edhe një herë në trup në ditën e gjykimit. Kto dallon besimin jon ndaj besimeve tjera, sepse shumë besime tjera e shohin që shpirti nuk thehet më në këtë trup, po mundet me ardhmë. Vini kanë do fal filozofinë çdo. Anej ka ajo bota e budistave, anej ka Azia e lartë. Ata i kanë do, çfarë do besime çashtu si të kota, ai nëse u ko burri mirë, ai shpirti, vjen apet me naj burt mirë, a vjen me naj zoga me naj plome. Më ko burri keq, shpirti veç është në ratacion, vjen naj qena, naj mos e kese, naj qështu. Dhe më thonë, na jena të kjartë këtë diskutim. Shpirti e ka lëshu trupin, përkosisht, dhere sa të botë dhe njëherë rinjallja, kur të botë rinjallja, trup, shpirti këtë jetë dhe njëherë në botën e vetë. Qëtu jenë 5 gjendje, në bakër e nanës, në këtë botë, në gjumë, në bërzah, edhe në ditë gjykimit. Në përkrej qëto procese, në përkrej qëto bota, shpirti është konstant, trupi ka batica as batica. Njëherë është bebe, tani dhe në këtë bote, tani bëhat dheje, tani rinjohat të vetë, a shpirti është? Pra ta, në besimin islam shpirti zdes. Vdes trupi shpirti kur zdes. Kjo është spjegimi i parë. Allahu thot Kur'an o min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun. Ata që kanë vdek mes tyre dhe juve një perde, barzakh, perde e deri në ditën e gjykimit. Për çata tham edhe një herë. Pse është më rëndësi na fetar? Mos më shku më lidh për varrit. Pse është më rëndësi na me kuptu që bota është sa e keni pa na çena të bë. O dek, shkon aty ishtin 5.000 euro në varë. Po së është aty e buraj? Po që po shkop? A din që shkë kjo? Kjo e sigur me marë 5.000 euro me maruj. U bo dhej, aja burë. U bo dhej. Mas 100 vjetë e bo dhej. Dhej, së është aty eqë? Për fundaj. Trupi e është aty në këthin dhej. Bile, bile, shken staresht edhe me ditë kalzan. So po atë kjo? Së është profili jemi kjo po. Edhe me ditë kalzan. Pse zot më shku më lu të vore të sanë, sësë është aty? Po, hoq bre, pejgamberi ka thonë më dhonë selam. Qysh më dhonë selam ati që sështë aty? E, tash, tu na lindë, tu duhet më bo sfegimin. Aje që e këna thonë, ka nevoj me interpretu tekstet. Kush kujna të vore, kujna pëjdhona selam, hoq që se zinë ata aty? Ulemoja, kur kanë diskutu për selamin, kanë thonë, po i jepet vdekun e selam, po i jepet selam. E qysh me i dhonë selam, kur ti po dhonë sështë aty? Jo, unë e po thamë sështë aty fizikisht. A, si mbas spjegimeve të ulemove, kanë thonë djetartë, kur dikush kanë me vizitu të vdekunin e vetë. Ose të vdekurit tjerë. Allahu i malnushëm, e qënë shpirtin, me pranu selamin, edhe petë këthejhet, atje kështu e botën e vetë. Për ndryshe, njerë që shkojnë me dhonë salon pejgametër, a gjithë rrenë shpirti pejgametë të varë të? Shpirti rrenë botën e vetë, kur të ka salon me vjen i pranën salonet, e këthen salonet dhe këthejet a betë e bonitën e vetë. Mirë, për në krejtë këtë proces, pse dhëtë me vizitu varejzat? A ta ka nevoj me shku na, na kene nevoj për ata? Kjo është shumë më rëndësi. Më rëndësi është që pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, kur ardha Zëti Manejti tash më falni veç që të spjegim të shkurt. Kur ardha i ka gjithë njerës të besu në vare, të besu që ajo është aty unë që kam kryç, për në cigare, që ashtu kanë posë. E aj, aty, aj, këtë shka ishtë bon lakë me ta, bon muhabet me ta dhe, kanë fillu mjë lutë atyje. Kur ardha besim islam ka dasht me hikë të besu të një krejt, edhe më thonë veç pak. Musin dërta një varejzat. Mos i madhërën e varejzat, mos i lutë një të vdekurve, mos i bëni të vdekurit, mos i bëni tyrve aty e mjë në rejsi varejzat. Që kam ju bëhë mas shumëti? Mas shumëti me shku ju aty se ata s'ka nevoj për gurët e ju, as për tyrbet e juve, as për qyrymat e ju, as mja u rejzën e cilë, ata s'ka nevoj për as një. Ju këni nevoj me shku aty me kujtu ahiretin, veç ata s'ka nevoj për ju. Ata nuk ka nevoj, adi një që shka thonë ai? Ja u pata ndalu, këshëni me dhëmendin dhe gjënë hadithin, ja u pata ndalu vizitën e varejzat. Pse? Pse u të të shakon për i madrani, se që ashtu i li kam pa dalë për i gjahilihtit. Ja u pata ndalu vizitën e varejzat, ja u kum pas ndalu. Ta është pjallë e jaj, pse pjallë e jaj, pëse u ngrit vetë dhja.
u forcu besimi, u stabilizu besimi. Na kena ka pak telashen që gjamin tonë që jënë dëvareza këtu. Dhe njerë të qysh e kanë bo farë bombastike këtë farë muhabetja. Dhe në të mushët, mos shkani mu fale, zbani rëzike së pranohet namazit. Kja është mi diskutu këtu tema me gjithë këtë vedije islami që është, a din që ka një që një vjetë, din që tu se din që ka vareza heqë. Ose, po që ka posa nej vareza, ka pas në përëbërë, ka pas për pare, zemotin dhe rumë, që ka qujmë varë mas pari du të me ditë, aji vdekën që ju ka rafshit e u bilë bari aty, së është varë ajmo, se me njësë është nuk i tu ka është eshna, se bëhë të është e vjetë, bëhë kjo në i gjemi të dërgo, varë është veçaj që është ingritun mi tukë edhe i ka shenet e varët, nëse u rafshit, së logaritët me që o varë aty, se varë i ka shenja, nëse s'ka shenja, i bjen që s'ka varë, i bjen që s'ka varë. Kështu që këne ka u bi bari, mu së tëtë një se s'ka varrejda, da eshna, da eshna ka dhe në gjamija tjera, ka këtë të ka supozuhet me kanë eshna, nësë. Zdo të mjetu me të komplekse. Ashtë ma tepri që varrejza në vendin tonë nuk e nërë para gjamis, për e nërë gjithë mas gjamijave. Njeru maru gjamija, ta njën, dhe ma nuk u maru gjamija, mu madhru varrejzat, po ka qenaj mentaliteti atërshën që njës të mirë me i varros ofër gjamijave. Për ndryshe, lindit të lashe e madhe, nëse thojna na, së po bëjka mu falë këtu se ka vareza, atëre, du të mu përgjigj mu dikush, që është bërë mu falë në gjamit pejgamerit, kur jenë tri vareza në gjamit? Pejgameri, Ebu Bekri edhe Omeri, aty jenë në gjamijen. Atëre, njerë që shkujnë hazë, edhe ata me dinast, a kanë namaz ata që falën aty? Që aty jenë vareza, tri vareza janë aty, tri varë janë aty. Në gjamit pejgamerit, alisa. Jo jashtë mureve, mërana mureve. Po vedia është tjetër vedie sëtë. Ja u pa ta ndalu vizitën e varezave, pse se i nikon halem e gjajljet, i nikon të pastru pej periudhës të vedies ollë. Ju ka ngrit vedia tash, e lefe zuruhe, vizitoni tash. Pse? Pse ja u kujtoj në ahiretin. Jo që ata ka nevoj me shku ju. Ju kri nevoj me shku. Ti zdo të me shku pse baba ka morë modi për selamin tanë. Pse ti ki nevoj me morë një selam për i babës, me po ku o baba ty, me po që për një meni ditë këna me përfundu në varë. Me po që për një meni, leni do kojta do punt liga se një ditë këme përfundu në varë. Varezat nuk janë me madhru. Varezat e kanë vesh një synim. A dini cilë o synimi? Me shku me morë mësim, se keme vdek kësisuj. Që kjo është funksioni varezat. Gjdo funksion tjetër, është devjemi varezat. Për që ta, këto vareza që i këra bunë atash, këto mo, këto nuk tutin hisë, se kështë shkështë e vartë më tut pak. A dy në fatër, të shkështë shkështë dhe sa mërmeri, sa fotografia, sa kështë shkënë ma mire të vartës në shpi. Se në shpi, s'ko keramika hisë, atje po mërmer. Kjo është vedie ollët. Kështë një në për katune që a bujnë njerëst. Këjtë rruga me gure, dhe të shkështë 7 herë prishet kjeri, kështë shkështë atje vareza atje në mërmer. Po që ata mërmerë që i kënishti në vareza, ma mirë gome shtu rrugën e vërë, se a pëshini që dhejtë shkaj këte vorit prishet kjeri. Ma nevoj ka më shtu rruga se mu ljullu vërë. Po shtë, që është me shti pare në një sen që rruga përdoret, vërë nuk përdoret, vërë është shenjë ku ti e kini ta fërtoni s'ka asit keqe, shkon aty mi dhoni selam edhe shkon me kujtu se aty ki me përfundu. Kjo është, edhe njerë po thamë, bota e berzohit, jo bota e varezat, sepse shpirti është ma shumë se kjo. Po këthehu më dhe pak, qyshe buj njëtën ata aty. Njëni prej njësh, ka vdik, e kemi lo, a kemi qefinu, se kemi pastruja, a kemi folgjënos, e kemi shtin dhej. Kër u hija një dhej aty? A është shpirti aty? A dinaj, so ka menajt aty? A në ashe a njëve, as në ashe, a njën a i selamin, a njën përshëndetet, kjo do tjetë tema në vazhdim. Për me kuptu sakt, këtë muhabetin e botës të shpirtit, botës varezave, ose botës e berzahit, është mirë më këtu në Koran me lezuni të tregim, quhet të regimi i banorëve të shpeles, në surën Kef. Besoj që ta në dini. 7 djelë mosha, jenë mshirë një shpel, ka najtë 309 vjetë. Dakor.
Kur janë qenë mas 309 vjetë? E kanë pyet njëri tjetrin sa kem nejtë shpejt. Ju ka dorë gjumi, që sa jem këto gura? I ka thonë njëri tjetrit, valoj, gjys dite ose një dit. E 309 vjetë? Zdi, në gjumi në kam. A bënë në një pyet diçka? Që ta njerë që ka nejtë 309 vjetë në shpejt, kur janë qupe i gjumi, a nuk o doshmi pas të e qikas? A së rritën thëjtë për 309 vjeta, për një ofë gohën. A nuk o doshmi pas flëkt, dhe që këpë ushtë, 309 vjetë si ka qëtë kërkush. Pse 309 vjetë, që shenë pjohë për shamull? A i 70 vjetë rullat këtu, vajtë lesi këtu. Pse shenë pjohë 309 vjetë? Këtu egzistën një spjegim fetare dhe shkencurë. Si dhe mësë fetarë, është një hujë, Muhammed Mutawalli Sha'rawi, Egjiptas, e gaboni spjegim që unë e konsideraj spjegimi maj mirë i gjitha kohërave. A i ka thonë, që ata njësë kërin hinë shpelë, jënë dalë për ligjit kohë, sepse në këtë botë ka një legjë që të ligjit kohës, ku na funksionuina në kohë, kohë është legjë, i lenë gjumë të veta në objekte, krejtë veprimtari që i bonën du bi bonë mërana kohës, është kohë, ligji kohës. Edhe gjithë shka në kitë butë motët me kohë. Edhe kur të pash njëri do rrullaj a përcakton edhe kohën. Se koha kalon shaja, kalon gjurë, koha len gjurë. Nëse një njëri ka flajt 300 vjetë, nuk i kanë rritajt, du më thonë koha, nuk ka pas aty kohë. Se me pas pas koha i kishlon shaja ta jo, i kishlon gjurët. Du më thonë, Zoti Manushëm, kur i ka shtin shpel e ka tërjek ligjin e kohës, edhe ta nuk i ka prek kuha, kënej u zhvillu kuha për rreth, ta janë plakën, dek, drojt, krejt, ata janë met, ata janë komt, si kur me shti në lastik, si kur me shti me, gjithë shka zhvilluhot rreth tyne, ata jesi njejt. Ata nuk i përfshin kuha, nuk len gjurën kuha. Ata të shishtruhet pytja, so e gatë notë e vurit, nuk u mundu me di, së smatët është jash kuha. Pra ta kanë thonë djetarë, jetë e barezave është jetë për te i kohës. Nuk e dim, ka mundësi 1 milion vjetë këtu, a i ka 2 saatë aty. Se aty s'ka kohë, e imaginoni edhe ma shumë se kja. Allahu ka thonë ditën e gjykimit kur të i rinjallë njerëzë, kale u kem lebith në jomen, kale kem lebith tëm fil ardi adhe sinin. Zotë i vetë krejtë vdeknit, që sa inin vareza. Imaginoni zëtë i ademi që sa vdekë. Imaginazët i nuhi që sa vdekë. Zotë i po e vetë vdekët, jënë që u krejtë, që sa kërë i nejtë. Në kjo në Korana, përgjigja po vjendë. Kalu lebith në jaumen, e u ba dha jaum, mas shumë të e një ditë ose gjusë dite, ose diqka për i ditës. Imaginë që sa vjetjen ata, aty në ju ka mush mene që jetë, vareza është moment i shkurt, gjusë dite, disa qaste. Shtë të pytja pse? Pse s'ka kuha ty, s'ka në kuha, këne i ka jetë kuha, ty s'ka pos kuha. Fes e lila adin, po zët, neve për në vdu këtë gjusë dite, ose pak për ditës, po të veti këta që din me numru në është këta të kalëzojnë, këta që janë komë, do që janë ku në gjallë, do, amo na, për neve shumë shkorta. Për ata jetë e vareza është jetë, për te i kuhës, nuk e rrugë kuha edhe nuk mundu me matë. Kretë historia që i ngëni ju në atë e burët e gatë, që gatë të ujën, kretë palavra, asë një s'ka bazë. Kërkush i liv nuk e dinë sa në të e varë. Së është nuk matët, është për te i kuhës, për te i kuhës. Edhe krahasojnë e gjithë me banor të shpelës. Se ata janë shembulli matë tipik, që ka dhe me thonë dikush kur del pej, jashtë kuhës edhe kuha nuk i lenë, gjurëm të ajë. Që kjo kohën në bërzah, me Kurane dhe me Hadithe, mos mi u mundu shumë, ka dënim edhe ka shpërblim. Hazret i Aisha a thët, jëmë konë të nejtë në dhumë, Hadithi është sahih, u arë një plakë e jahudive, edhe më ka vizitu në dhumë, edhe këna bu muhabet me atë plakën e qifute, në Medine, edhe më ka thonë njerëz në varesa dënohen, edhe onë nuk i kumë besu, vullë azi dhe ajshën, s'ku mujtë me kuptu, edhe këna debatu,
ja kum kontestu këtë muhabet, se kum pranu. Kur orë Hazreti Muhammedi a.s. u hinë dhomë, i kum thonë, ja Rasulullah, keni plakë jahudive, tha, dënuë njëzë vareza, për një me dënuën, se unë e se pranuva. Tha pejgamberi a.s. po, njëzë dënuën vareza dhe shpërblehen vareza. Kur e kanë marru lemoja me spjegu që dënimin tash, e kanë bu një pytje, a është dënimi mi trupin a mi shpirtin? Ka djetarë që kanë thonë edhe mi trupin edhe mi shpirtin, po s'kanë mujtë me dhoni përgjigje mas 100 vite kur bëhet 10 tani ku me trupi. Për që ata pjesat tjetër ulemove kanë thonë ja, dënimi më varë është dënimi shpirtit ju dhe i trupit. Edhe nuk lidhet me trupin. Lidhet vesh me shpirtin, që ke parë. E dyta, qysh është forma që ti dënimi, qysh është forma, forma e dënimi. Prap diskutim, prap debat, sepse është botën sheft, nuk mundu mi aqit gurt, është pak diskutim. Një pjesë ulemave kanë thonë dënohën kështu, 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 kështu. Një pjesë se tjetër kanë thonë, ja, dënimin bërzah është i një stilit veçan, qysh i një stilit veçan? Është dënim shpirt nërë, ku i vdekuni, e shet tarmen e ti në botën tjetër, edhe që ke armja ti, nëse është e mirë, a i knaqet, nëse është e keqë, a i dënohet, kjo i bjenë, sikur me shtini njëri më borgë, edhe mi alonë dënimin me vdekje, veç mi thonë dënimi ekzekutohet mas një mujtë dite, a moni me imaginu për qatë një mujtë ditë që është dënohet a i shpirt neshtë në borgë, ti i dhonë me hongre me ti, kretë veç e ka letrën me veti, mas një mujtë këna me cikë kënë, që shë jetën a i një mujtë ditë, që ju ka shqiptu dënimi me vdekje, qatë një mujtë ditë dhe i të ekzekutohet vendimi, që shë bëna jetën, dënim, për ata kretë këtë bindje e kanë mështet një ajet Kur'anit, ku Allah u full për familjen e faraonit, thët, e nëru ju oradu në alejhe, vëduë në ashije. Familje faraonit, me faraonin kanë mu dënu në mëngjes edhe në mbramje. Qysh kanë mu dënu? Kam ju shfaq dënimi, kanë me po ku kanë me shku. Edhe që sësoj kanë me dënu. Kjo është spjegimi disa ulemave për mënyrën e dënimit që do tjetë, ose mënyrën e shpërblimit. Për herën e arshme, për na jetë një qështje shumë më rëndësi. E para, për na jetë mirë që ta të vdeknit, a jenë tukë, a jenë qilë, a jenë gjenet, a ku jenë. Kësoj do t'i dhonë përgjigje dhe dyta. Aj që vdes, a mundëm nam ja quna i hedije në i punë të mirë? A mundëm nam i bo shërbim të vdeknit? A bëm nam e dhonë sadok për to, me lezu kuran për to, me shku në haq për to? A mundëm nam i shërbju ati, a veç punë të veta që i ga bo, i këtë botë. Qëto jenë dy pyetje që do të bëjmë përpjekje me i përgjigje e nashme. Ku që ndrojnë vdekunit sakt, edhe dyta, a mundëm ju shërbjyt vdekunëve me najseva pe i kësaj bote. Allah i shërbjyt, selamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.